Ashtu si që dhe pritej, OSHRE ka dorëzuar pranentit regulator të energjisë kërkesën për rritjen e çmimit të energjisë elektrike. OSHRE nuk konfirmon ende se sa është çmimi që kjo kompani ka kërkuar pranere, por mësohet se ajo mund të jetë për afërt me çmimin që dy kompanitë tjera, KESH dhe OST, kanë kërkuar pranentit. Korporata Elektroenergjetike Shqiptare disa ditë më parë dorëzoi pranentit regulator të energjisë elektrike aplikimin për rishikim të tarifave. Në raportin e dorëzuar, pranentit regulator, KESH kërkoi rritje të çmimit të energjisë nga 2.2 lek për kilovat në 3.3 lek për kilovat. Kompania e parë që paraqiti kërkesën pranë ERE ishte OST, e cila kërkoi një rritje me 10% të tarifës së transmetimit të energjisë për shkak të kostos që ka ky proces. Në argumentimin e saj, KESH sqaron se rritja kërkohet për të mbuluar kostot e larta të prodhimit të energjisë. Enti regulator ka vendosur të sqarojë këtë kërkesë në muajin dhjetor. Aktualisht, qeveria ka pranuar se do të ketë heqje të fashës 300 kW për konsumatorët, një fakt që çon në rritjen e çmimit të energjisë elektrike për familjarët. Por garancia që qeveria është munduar të japë se nuk do të ketë rritje të çmimit është krejt e pavarur nga vendimi që ERE do të marrë, për shkak se ky bord është i pavarur dhe presupozohet që edhe vendimet i merr të tilla. Vendimi zyrtar në lidhje me ndryshimin e tarifave fundore me të cilat qytetarët do paguajnë energjinë pritet që të merret në fund të muajit dhjetor, dhe nëse ERE do të pranojë kërkesat e tre kompanive, hyrja në fuqi e vendimit pritet të bëhet në janar të vitit të ardhshëm, pikërisht atëherë kur hyn në fuqi edhe heqja e fashës për 300 kW.